në vitet e fundit diçka kanë ndryshuar, por ano nga djata. Jo, edhe me eksperiencën time jam dakord. Zonja Përnaska, jeni e ndërgjeshme ju që këto vota që do merrni në Tiranë ja hiqni Partisë Demokratike? Dhe bëheni ju në këtë mënyrë, le të themi, një nga ata garuesit që dikush mund të thojë është sponsorizuar për të prishur punë Partisë Demokratike, pra opozitës, siç mund të jetë edhe ndonjë garues tjetër në këtë garë elektorale. Ato që nuk e njohin politikën nga brenda, ato që nuk dinë se çfarë është gara, ato që nuk dinë se çfarë është marrëdhënia me elektoratin dhe me votuesin, mund të kenë edhe këto amendësimesh, siç po e thoni ju. Jo, që vota do i merri të djathtës, do i merri ju. Jo, un kam un kërkoj të marr votat e mia e dashur. Po janë të djathtë ose janë pronas, kanë kanë majta apo jo? Jam në terrenin tim, në habitatin tim, sepse tash kam zhvilluar disa gara duke asistuar edhe kandidatë të tjerë për Tiranën, sepse është hera parë që futem në këtë status si kandidate për kryetare të Bashkisë Tiranës, por kam fituar dy mandate me gara po në qarkun e Tiranës. Dakor, por janë votat të djathtë që Zonja Përnaska, pra ja hiqni opozitës së djathtë shqiptare. Unë nuk kam vota të majta. Pra ju në këtë garë këtë po konsideroni kundërshtar. Erion Veliajn, Roland Bekon, Belind Këlliçin, Marko Dajtin, Alin Qorin, kë keni ju kundërshtar? Për mua ka vetëm ju kundërshtar gara për Tiranën, zotin Erion Veliaj, që ka 8 vite që ka bët qëri ka dashqesi. Po ndërkohë po i merrni vota Belind Këlliçit, ndoshta dhe Roland Bekos. Jo, nuk është ashtu, nuk është ashtu, sepse vota nuk ndahet me thikë dashur. Edhe nuk mund të ketë një lezim bardhëzi të votave. As nuk kanë ndonjë lloj tapia apo pronësi e votash për askënd. Sidomos vota kryeqytetase ta siguroj ju që shpesh herë Drizi apo e kërkua Zonja Përnaska. Jo, e kërkova un. Ishte një vendimarrje ime, po një vullnet i im te kjo parti. Sepse kam pasur shtys në vazhdimsi për shembull Alati i vjetër. Kam pasur shtys në vazhdimsi nga miq dashamirës të mi, bashkëpunëtor të mi në vite që të përfshihesha në garë. Dhe pash një terren bosh brenda së djathtës, nuk është në ditët më të mira e djathtës, e dashur, është tetë e allakatur, dhe unë shoh një terren bosh edhe në raport me votën e diu i republikanëve. Ju keni qenë pjesë e republikanëve dikur në Mosgabon. Unë kam garuar 2005-ën me formulën e Megadushkut, që votat e PD-s në parti numër 2.